Janë të hirit të Zotit tonë Jezukrisht, vëllezër dhe motra, do të lexojmë tani nga dhjata e vjetër, tek Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 12. Nga paragrafi 35. Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 12, paragrafi 35. Le të jenë ngjeshuria tuaja dhe llampat ndezur. Ngjajeni atyre që presin zotërinë e tyre kur kthehet nga dasma për t'ia hapur derën sapo të vijë dhe të trokas. Lumata shërbëtor që Zoti kur të kthehet do t'i gjejë zgjuar. Në të vërtet po ju them se ai vet do të ngjeshet dhe do t'i vendos ata në tryezë dhe ai vet do t'u shërbejë. Dhe nëse do të vi në të dytën a në të tretën roj të natës dhe t'i gjej kështu, lum ata shërptor. Por tani dini këte, se po ta din të i zoti i shtepis në cilën orë i vjen vjedhësi, do të rrin të zgjuar dhe nuk do të lind të t'i shpërthenin shtepin. Dhe ju pra jini gati, sepse biri i njëriut do të vi në atë orë që nuk e mendoni. Dhe Pietri i tha, Zot, këtë shëmbëlltyr po e thua vetën për ne, apo për të gjithë? Dhe Zot i tha, kush është pra ai administrues besnik dhe i menqur, që do të verë zotëria për mbi shtëpijarët e vetë, për të dhenë atyre racionin e ushqimeve në kohën e duhur? Lum ai shërptor të cilin zotëria e ti kur kthehet e gjenë duke vepruar kështu. Në të vërtet po ju them se ai do ta verë mbi gjithë pasurinë e vet. Por nëse ai shërbëtor mendon në zemër të vet, zotëria im vonon të kthehet dhe fillon të rrah shërbëtorët dhe shërbëtoret të hajet pi dhe të dehet, zotëria i atij shërbëtori do të vijë ditën kur nuk e pret dhe në orën që ai nuk e di. Do ta ndeshkojë rend dhe do t'i caktojë fatin me të pabesët. Shërptori që e din të vullnetin e zotërisë të ti dhe nuk u bë gati e nuk e kreu vullnetin e ti, do të rrihet shumë. Por ai që nuk e dinte, po të bëj gjëra që meritojnë të rrahur, do të rrihet më pak. Kujt ju dha shumë, do t'i kërkohet shumë, dhe kujt ju besua shumë, do t'i kërkohet më shumë. Unë erdha të hedh zjarr mbi tokë dhe sa dëshiroj që ai të ishte tashmë i ndezur. Tani un kam një pagzim me të cilin do të pagzohem dhe jam në ankth derisa të kryhet. A kujtoni se erdha të sjell paqen mbi tokë? Jo, po ju them por më shumë për qarjen, sepse tash e tutje 5 veta në një shtëpi do të jenë të ndarë, 3 kundër 2 vet dhe 2 kundër 3-ve. Babai do të ndahet kundër të birit dhe i biri kundër babait, nëna kundër së bijes dhe e bija kundër nënës, vjehra kundër nusës së saj dhe nusja kundër vjehrës së vet. Atëherë ai u tha akoma turmave, kur ju shihni një re të ngjitet nga perëndimi me një herë, thoni, do të vinë shiu. Dhe ashtu ndodh. Përkundrazi, kur frynë juga, ju thoni se do të bëj vap. Dhe kështu ndodh. Hipokrit, ju dini të dalloni dukurinë e qiellit dhe të tokës, por vallë, si nuk dini të dalloni këtë kohë? Dhe përse nuk gjykoni nga vetë ju që është e drejtë? Kur ti shkon bashkë me kundërshtarin tënd të gjykatësi, bëj ç'është e mundur gjatë rrugës që të merresh vesh me te, që ai mos të të nxjerrë përpara gjykatësit dhe gjykatësi të të dorëzojë të roja dhe roja të të fut në burg. Unë po të them se ti nuk do të dalësh prej andej deri sa të mos kesh paguar deri në qindarkën e fundit. Pikërisht në atë kohë ishin aty disa që i treguan për ata Galileasve, gjakun e të cilëve Pilat i kishte përzier me flijimet e tyre. Dhe Jezusi duke u përgjigjur tha, a mendoni ju se ata Galileas ishin më shumë mëkatar nga gjithë Galileasit e tjerë, sepse vuajtën të tilla gjëra? Unë po ju them jo,
por nëse ju nuk pendoheni, do të vdisni të gjithë me të njëjtën mënyrë. Ose a mendoni ju që ata të 18-të mbi të cilët Rakulla e Siloe dhe i vrau ishin me shumë fajtorë se gjithë banorët e Jeruzalemit? Unë po ju them jo, por nëse ju nuk pendoheni, do të vdisni të gjithë me të njëjtën mënyrë. Atëhera i tha këtë shembulltyr. Një njeri kishte një fikë të mbjellë në vreshtin e tij. Ai erdhi e kërkoi fryte, por nuk gjeti. Atëherë i tha vreshtarit, ja u bën 3 vjet tashme që unë vi e kërkoj frytin e këtij fiku dhe s'po gjej. Preje, pse të zër tokën kot? Por ai u përgjigj dhe tha, Zot, lër edhe këtë vit që ta punoj për rreth dhe ti hedh ple. Dhe po dha fryt, mirë, për ndryshe pastaj do ta presësh. Amin. Zoti thot, unë jam vreshta e vërtet. Ati im është bujku. Çdo rrush që nuk sjell, çdo shërmen që nuk sjell fryt, pritet dhe hidhet në zjarr. Dhe të tjerët pastrohen dhe mirëmbahen që të sjellin sa më shumë fryt. Në një vresht, pra, ka që japin fryte dhe që nuk japin fryte. Shëmbëlltyrën që tha Zoti është se dikush kishte të mbjell një fik në kopshtin e tij. Dhe erdhi për të marrë fryt, por nuk gjeti fryt nga ky fik. Dhe i tha vreshtarit, kam 3 vjet që vi për të marrë fryt nga ky fik dhe nuk gjeta. Për këtë arsye, prite sepse kot e zën vendin. Dhe vreshtari i mirë nuk tha ndërro mendjen o Zot, por i tha të lutem jepje dhe pak kohë. Le edhe një vit të paktën që ta krasis, ta vadis, ta punoj, ta plehroj, dhe nëse pas një viti nuk do të jape fryt ki fik, atëherë prije. Por nëse sjell fryt, atëherë u shpëtua, e shpëtua më fikun. E përsëris dhe një herë tjetër pra. Në kopshtin që është Krishti, të gjithë thojnë në vreshtin, thojnë për një rrushe, njëta gjë është, sepse në qoftë se flasim për një rrënjë rrushi, është që jep shërmendet, ose në qoftë se flasim për një vresht që ka në çdo bim pra që janë rrushat. Por sidoqoftë që të jetë puna ne të marrim një rrënjë rrushi që ka shërmendet e saj, të cilët shërmendet japin frytin. Disa japin dhe disa nuk japin. Dhe sipas asaj, nëse japin, mbahen, nëse nuk japin, priten. Sepse vazhdimi nuk është gjithnjë i mirë, por mund të jetë shumë i mirë vazhdimi ose shumë i keq. Shërmendet që nuk japin fryt i pret dhe i hedh në zjarr. Këtë e di shumë mirë vëllezër dhe motra, ua kam thënë dhe herë të tjera se baba im kishte vreshta dhe shkonim me kujtohet kur vazhdonte pranvera, vazhdonin nxirrnin sythet dhe vazhdonte dhe të nxirrin edhe fryt pastaj. Ose përpara se të nxirrnin fryt vazhdonte të krasiste, krasiste i krasiste dhe nuk donte as pak ato shërmend të cilët merrnin ushqim por nuk jepnin fryt. Dhe kështu i priste. Dhe në qoftë se ndonjë shërmend vitin e kaluar nuk kishte bërë fryt dhe nuk e kishte prerë, vitin tjetër priste të shihte, vallë, nxjerrë lule do të japë fryt. Dhe nëse nuk bënte fryt vitin tjetër, e hiqte, e priste. Dhe më kujtohet i mblidhnim një nga një, i çonim në shtëpi dhe i përgatiste për zjarr. Dhe kështu kaloi koha dhe ajo që bente babai im në vreshtin e tij e shoh se do ta bëj Krishti. Krishti nuk është i njëanshëm, vëllezër dhe motra. Nuk bën hadër njerit dhe tjetrit jo. Bën hir sigurisht. Dhe për këtë arsye na këshillon duke na thënë keni frikën Zotin Perëndin tuaj, përgatitni që të takoheni me të. Leqë nuk është radha e vetme që e thot këtë, por vazhdimisht e thot dhe thot se dy du të jenë në një krevat. Njeri merret, tjetri lihet. Por ku? Flasim për 7 vjeçarin. Lihet në 7 vjeçarin antikrishtit. Dy du të jenë në punë. Njeri merret dhe tjetri lihet. Ku du të lihet? Në 7 vjeçarin antikrishtit du të lihet, kjo që mbetet. Dhe dy gra du të jenë duke bluajtur në mulli.
njëra merret dhe tjetra lihet. Ftesa e Perëndis, pra, i vazhdueshëm ftesa e Perëndis dhe sot e veçantë kjo ftesë e Perëndis ndaj nesh, është që të provojmë veten tonë, të shqyrtojmë veten tonë, të shohim me zbulesë të Perëndis, me zbulesë të frymës së shenjtë, të shohim pislleqet e zemrës tonë, të shohim të fshehtat e zemrës tonë, e jetës tonë familjare, të fshehtat e familjes tonë, mendimet tona të veçanta apo të thella, fjalet që flasim, apo sekretet kur themi po, mos thuaj askërkujt për këtë gjë. Çfarë të them, dua që ta them tek të gjithë, Zoti të më ruaj. Kur të thuash mos i thuaj gjë për këtë dikujt tjetër, pra kjo është e rrezikshme, sepse mund të jetë një sekret për mua apo për ty, por nuk është sekret për Perëndin. Të shqyrtojmë pra mendimet, të shqyrtojmë fjalet tona, të shqyrtojmë veprat që bëjmë, sepse çdo shërment që nuk jep fryt pritet dhe hidhet në zjarr. Dhe nuk don Perëndia që të na tremb, por nga që Perëndia është i mirë, don të na paralajmëroj, don të na kontrolloj në mënyrë që të ndriçemi, që të ndreçemi, të bekohemi dhe të na lavdëroj. Dhe profeti Isaia thërret me të madhe duke thënë, kush do të begatohet, kush do të lartësohet shumë, kush do të lavdërohet në jetën e ti, dhe kush do të marë pjesë në rëmbimin e kishës. Dhe përgjigjet vetë shërptori im, thot Zoti. Shërptori im do të bëhet, do të marë pjesë pra në rëmbimin e kishës. Shërptori im dhe jo dembeli dhe i keqi, sepse dy shërptor ose dy punëtor do të punojnë së bashku, për njeri do të rëmbehet, tjetri do të lihet. Shërptori im besnik, shërptori im i mençur, dhe këshilla veçanërisht për ditët e fundit, këshilla e Zotit për të gjithë ne është: keni kujdes që jetët tuaja të jenë të ngjeshura, të mos jemi të mos bëhemi të pakujdesshëm, të mos bëhemi përtac me zinxhirët të zgjidhur, me brezin e zgjidhur, një që nuk interesohet për rrobat e ti, nuk interesohet sigurisht Perëndia për rrobat tona tani këtu, por thot të jenë ngjeshur i jetë tuaja, flet për lambën tuaj, për shpëtimin tuaj, të mos jetë një lambë ose një qëri që bën thjesht tym, për të jetë indezur, dhe që të jetë kështu, ju do të jeni sikur ai njeri i cili pret dhendrin të vijë, që të munden t'i hapin portën dhe bashk me dhendrin të futen brenda. Jeta në kishë thotë se qyshat herët që kisha ndaloj të thoj se Krishti po vjen, kisha u largua nga Zoti. Kur njeriu pushon se pritur i Krishtin, shkon drejt humbjes, ndryshon zemra e ti, vazhdon të zihet, por shërptori e përshkruan fjala Perëndis se shërptori nuk zihet më të tjertë, nuk e gërsohet, nuk zemërohet, pra ka karakteristika të mira. Shërptori i mirë, nuk i humb shpresat, nuk grindet, nuk ankohet, dhe e treta, nuk prezanton vetën e ti, nuk i jep të drejt vetës e ti, shërptori i mirë. Këto janë karakteristikat e një shërptori të mirë. Do me thënë, karakteristik i përullur, i qetë, karakter me durim dhe në pritje, karakter me përullësi dhe me mençuri, dhe veçanërisht një karakter duke patur frikën e Perëndis, ku frika e Perëndis zotëron në jetën e ti. Për këtë arsye, Zoti thot, lumë janë ata shërptor, lumë ata shërptor, që zotëria kur të kthehet do t'i gjej zgjuar. Të lumët, ata do t'i gjej Zoti zgjuar. Dhe atëherë, ai vetë, pra Zoti, do të ngjeshet,
do t'i vendos këta shërptor në tryez dhe pastaj vetë Zoti do të vazhdoj t'ju shërbej atyre. Por të tjeret halë t'i mbledhë dhe t'i gjensh se ku janë. Dhe më kujtohet, vëllezër dhe motra, për para 2 apo 3 muajsh, erdi Zoti dhe me thase, eshtë koha kush të mundet të doroj. Nuk e kuptova mirë, por pastaj dal nga dal e kuptova dhe e kuptoj gjithnjë dhe më tepër. Në kohrat e vështira, njeriu duhet të këmbgul në shqetërim dhe në jetën e tij të vërtet. Dhe me thoti, shikon ata njerëz, vitin e arshëm nuk do të jenë të gjithë këtu, dhe qava, u mërzita, u tremba, dhe u shfaq edhe kjo se jam i pas provuar shumë, dhe thash, po unë o Zot, nuk më përgjigj. Vëllezër dhe motra, është koha që të kemi kujdes të rrim zgjuar dhe të lutemi. Me Perëndin nuk mundemi të luajmë. Janë kaq vështirësit ku tregojnë shqetësime, por tregojnë edhe humbje të shpresës, por tregojnë edhe zemërime. Janë kaq të vështira kohrat ku krijojnë edhe krenari, por veçanërisht fshehin frikën e Perëndis dhe vjen frika e njerëzve, dhe si rezultat njeriu të mos mundet të qëndrojë i patundshëm dhe i palevitshëm në Zotin. Vetëm në qoftë se ka atë vendim të veçantë që të interesohet, të ruhet nga neverit dhe nga gjërat e papëlqyeshme përpara Perëndis, në jetën e tij personale të fshehet familjen e tij dhe të gjithë së bashku kishën në të cilën vim. Që të mundemi përfundimisht të durojmë deri në fund, sikurse e thot fjala Perëndis, në mënyrë që të shpëtohemi, sepse vetëm kush do të qëndrojë deri në fund do të shpëtohet. Dhe kemi kaq premtime të bukura, sikurse kishte edhe Juda një premtim të mirë, por ai për shkak të dëshirës për para e tradhtoi Zotin e tij. Dhe kemi kaq premtime të bukura, sikur kishte edhe Dema, i cili duke dashur këtë botë e braktisi rrugën e Zotit. E braktisi veprën që e kishte vend Perëndia për të shërbyer, e braktisi kishën dhe u drejtua për në Salonik. Dhe kemi kaq premtime të bukura, sikur se Imeni dhe Aleksandri, të cilët u shmangën nga besimi, u larguan nga besimi, sepse hoqën dorë nga ndërgjegja e tyre e pastër, dhe shumë shembuj të tillë na jep fjala e Zotit për të mësuar. Jeta jonë e krishterë dhe shpirti jonë gjendet gjithnjë në rrezik, dhe vetëm me hirin e Krishtit dhe veçanërisht me forcën e frymës së shenjtë, do të mundemi që të qëndrojmë dhe të gjendemi në atë ditë të gatshëm. Nuk është e vënë, sepse vim në kishë, sepse lutemi, sepse përmbushemi me frymën e shenjtë, se qëndrojmë duke pritur në mësimin e apostujve, në marrën e trupit të gjakut të Krishtit, në bashkësi njëri me tjetrin dhe në lutje, nuk është e vënë se atë ditë jemi gati. E nesërmja mvaret nga e sotshmja, çdo herë dhe nga jeta jonë sekrete dhe personale me Perëndin. Vazhdimi jonë i ardhshëm mvaret nga ato gjërat që mendojmë vetë duke diskutuar me njëri tjetrin, duke bërë për pa ditur të tjerët. Nga kjo mvaret vazhdimi jonë personal. Sido që të jetë apostulli Paul me mënyrë shumë të pastër dhe të qartë na përshkruan duke na thënë se të çliruar nga mëkatet dhe duke i shërbyer Perëndis do të kemi frytin ton për në shëtërim dhe në fund do të kemi jetën e përjetshme. Ftesa është personale, është familjare, është edhe për gjithë kishën. Dhe pranojeni, është kjo ftesë e Krishtit që na drejtohet sot. Të shqyrtojmë jetën tonë personale. Të shohim jetën tonë familjare, duke diskutuar, duke folur me gruan tonë dhe me fëmijët tanë.
dhe jetën tonë në kish në mënyrë që të mbulojmë mungesat. Ush, ju të regua Zoti një vëllajt, ju shfaq larg nga këtu dhe thot, shko takoje vëllajn koroveshi dhe thuaj, të ndreq mungesat dhe do të bekoj dhe do t'i bekoj gjithë një dhe më tepër. Dhe sot këtë me tha Zoti kur po lutesha, na afton që të ndreqemi vëllezër dhe motra. Por që të ndreqemi, duhet që të kontrollojmë vetën tonë, të kontrollojmë mendimet tona, të kontrollojmë zërat që dëgjojmë dhe të kemi kujdes se si dëgjojmë. Zërat që dëgjojmë dhe të kemi kujdes se çfarë dëgjojmë. Me Perëndin nuk luhet. Atë që do të mbjellim, po atë do të korrim. Dhe mbjellja është personale. Unë kam farën dhe mbjelli. Nëse mbjellim në mish, do të korrim prishje. Nëse mbjellim në frym, a vetëm atëherë do të korrim jetë të përjetshme. Sepse duhet ta dim dhe Perëndia këngul në këto gjëra, duke na thënë se Zoti vjen në atë moment që nuk e presim. Nuk qetësohemi duke thënë se mund të vijë pas 5 minutash, pas një ditët apo pas 10 ditës, mos të mendojmë se Zoti vonon të vijë. Sepse atëherë ndryshon personaliteti jonë, qenja jonë, behemi të ngurt, vazhdojmë të rrahim të tjerë, të zihemi me të tjerë, zëmërohemi, e gërsohemi, si kurse e gjithë bota, por jo kisha. Bota ka të drejtë sepse nuk din, sepse nuk ka shpresë. Për këtë arsye e i humbë shpresat, zëmërohet, mburën disa, të tjertë shajnë të tjeret, i ofendojnë, por në kish nuk ka të tila gjera. Në kish ka jo ne, por Zoti. As një njëri nuk është i dendë në fjalë, por të gjithë jemi në të njëjtin gjykim. Sigurisht që do të nuk do të hymë në gjykim, por ne do të ndreqim vetën tonë. Ne të kontrollohemi, sepse na intereson vazhdimi jonë i mirë. Duam të kemi vazhdim të mirë. Kush është shërbëtori besnik, kur pyeti Pietri, mos mendon si e diçka i veçantë nga që të kam thirrur, i tha Zoti, nga që të kam premtuar, ati im të zbuloj se unë jam Krishti, biri i Perëndisë të gjallë, eja Pietër të të them edhe ty. Kush administratori besnik dhe i menqur, që do të verë zotëria për mbi shërbëtoret e vetë, mbi në shërbimin e ti, po ty do të bëj administrues, do të jap përgjësi, do të jap pushtet mundësish dhe përgjësi për veprën që do të bësh, për ta dish se vetën në qoftë se u jep në kohën e caktuar ose në kohën e duhur, racionin e përshtatshëm, ushqimin e duhur, popullit tim që të ushqehet, shërbëtorëve të tjerë dhe punëtorëve të tjerë, atëherë do të vendos mbi të gjithë pasurinë time. Por nëse zemërohesh, nëse e gërsohesh, nëse i humbë shpresat, në qoftë se grindesh, ose mendon si do një gjë i veçantë që të lartësosh vetën tënde, atëherë do të jesh si një shërment që nuk jep fryt. Do të vazhdosh të rrahesh të tjerët, të shash të tjerësh, do të vazhdosh të pish, të dehesh, të shijosh ato gjëra që shijon bota, mbase me një farmase për të tilla gjëra do të vazhdosh të shijosh dhe kështu nuk do të kesh fryt. Dhe atëherë do të vijë Zoti tek ai shërbëtor, ditën që ai nuk e pret dhe orën që nuk e din, dhe do ta ndeshkoj rend, do ta caktoj fatin me të pabeset.
kjo është vëllezër dhe motra ajo që kërkojmë. Nuk dua që të mendaj Perëndia nga ata që ka për t'i bekuar. Dua të mendaj nga ato njerëz që nuk ka për t'i bekuar. Dhe të jem me ata që ka për t'i bekuar. Dua të më vendos tek të bekuarit e ti. Dua të më jap një zemër të ngjashëm me të tyret, të kemi të njëjtin mendim me ta, të më jap të njëjtën frymë me ta. Të më jap të njëjtën rrugë, të njëjtin besim. Dhe këtë zgjedhje nuk e bëjmë ne, nuk erdha të sjell paqe, thot Krishti, por zjarr erdha të hedh mbi tokë. Dhe do të ndaj nga 5 persona në një familje, do të ndaj mes tyret. 5 veta në një familje. 3 kundër nga ata që kanë për t'i bekuar dhe 2 nga ata që nuk kanë për t'i bekuar. 2 nga 3 dhe 3 nga 2. Do të ndahet babai nga i biri. Jo vetëm nga ata që besojnë, apo nga ata që nuk besojnë, por edhe nga ata që besojnë, dhe nga ata që qëndrojnë në vullnetin e Perëndisë. Ndarja është plotësisht në duart e Zotit. Në ata që do t'i vendosi, që do t'i bekoj, dhe në ata që do t'i vendos, dhe s'ka për t'i bekuar nga ana tjetër. Do t'i ndaj në ata që do t'ju flasë Krishti dhe t'ju zbuloj të ardhmen, do t'i bekoj dhe do t'u jape shumë frytë dhe frytë të mbetet, dhe për ata të cilët vetë do të flasin, nga vetë vetja e tyre do të mësojnë, do të predikojnë, dhe nuk do të kenë frytë sepse fryti vjen nga Perëndia. Sot është koha e përshtatshme, sot është dita e shpëtimit, sot të vim në vete, vëllezër dhe motra. Nuk është i keq Perëndia që bën ndarje të tilla, por është i drejt. Dhe ndarja nuk bëhet me një anësi, ndarja bëhet me drejtësi të Perëndis. Dhe ndarja nuk bëhet si pas dëshirës e Perëndis, për ndarja bëhet si pas veprës që bëjnë vetë njerëzit. Vepra e njerëzve është ajo që i cakton fjallën, që cakton bekimin e Perëndis në jetën tonë. Nesër, pas nesër dhe deri në fund. Përja që gjërat janë akoma më serioze për ne. Tek të gjithë ata që ju është dhënë shumë dhe do të rrëfejmë se shumë na ka dhënë Perëndia, për të rrëfejmë jo me mburrje, për të rrëfejmë se na është dhënë shumë me frikë dhe duke u dridhur. Shumë do t'ju kërkohet atyre që ju është dhënë shumë. Dhe kujt i është besuar, kujt i ka besuar Perëndia gjëra të veçanta dhe shumë gjëra, më shumë do të kërkojë nga ata. Dhe ai shërbëtor që e din se duhet të bëjë diçka dhe nuk e bën, ka për të rrahur shumë. Më mirë të mos dinim, vëllezër dhe motra. Ai shërbëtor që nuk din do të rrihet pak, që nuk i dinte gjerat. Por gëzohemi që Perëndia na jep, që na ka dhuruar dhe na ka dhënë gjithçka që na ka dhënë, që na ka rilindur, na ka pagzuar me frymën e shenjtë, na ka dhënë dhuntit frymërore, por ja që duam që të qëndroj pranë nesh, si një shejtnore e gjallë. Në mënyrë që të na mbledh jo vetëm ne, por të gjithëve ne, të gjithë të tjerët në vendin e tij. Ti bëj të na bëj të gjithëve me një zemër, me të njëjtën frymë, me të njëjtën gjuhë, me të njëjtin zë, në mënyrë që gjithçka që të vendosim për të bërë, Perëndia ta begatoj dhe të na mbjell si pemë të mbjellura në brigjet e ujit, në mënyrë që të kemi gjethën e mirë dhe frytin e shumët dhe dhe mirë. Por ja që vazhdimi është i thjesht, por ky vazhdim është i domosdoshëm. Kur nisësh me
kundrështarin tënd, ma ka ndonjë njerëz që ka diçka kundër teje? Apo ka ndonjë njerëz që ke ti diçka kundër tij? Mos shko të flijosh kot tek altari. Së pari, gjatë rrugës shko që të rregullosh gjendjen me te. Por ulu, kërkoj falje. Mbase mund ta fitosh, por e sigurt është se shpirtin tënd do ta fitosh kështu. Është e sigurt se do të kesh vazhdim të mirë ti. Sepse nëse nuk e bën këtë gjetë të përulesh, ti kërkosh edhe falje, atëherë gjërat do të jenë të vështira. Dhe mundësisht po nuk falet tjetrin, prapa presin torturuesit. Sot pra vëllezër dhe motra na fton Perëndia, jo vetëm që të pendohemi dhe të kërkojmë gjakun e Jezu Krishtit që të pastroj zemrën tonë, të pastroj jetën tonë, të pastroj familjen tonë, të pastroj kishën tonë, sikur se rrëfehemi tek Perëndia dhe rrëfehemi mëkatet tona apo dobësitë tona, por veçanërisht na therret që të falim, që të mëshirojmë të tjerët dhe të bekojmë të gjithë ato njerëz që kanë diçka kundër nesh. Jashtë kishës apo brenda kishës qofshin ata, sepse vetëm atëherë Perëndia do të dëgjojë lutjen tonë, do të na falë edhe neve, do të na falë të gjitha mëkatet tona, të gjitha fajet tona, do të na shëtërojë dhe do të na pastrojë. Por dhe ajo që kërkohet është se do të na vendos në mes të atyreve që ka qëllim për t'i bekuar. Uroj që të gjejmë hir nga Perëndia. Dhe uroj që Perëndia jo vetëm të ndreq zemrën tonë ku nuk bëhet servis, por të ndërroj zemrën tonë ku vetëm ai mundet të ndërroj. Amen.